Komisariati Policisë Durrës në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponjat në vim të punës për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim, bazuar në inteligjencën policore, mbi ndodhjen e një shtetasi në kërkim, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar kryqëzimi. Gjatë operacionit, shërbimet e policisë kanë kapur te kryqëzimi i Flakës në Durrës, shtetasin me inicialet AB, 27 vjeç, banues në Kruj. Ky shtetas i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Gjukata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë me vendimin 26/9/2024 që ka dënuar atë me 10 vjet heqje lirie për prodhim dhe shitje të narkotikëve, shfrytëzimi i prostitucionit, nxitje për përdorim të drogës dhe drejtimi automjetit në mënyrë të paregullt, nga të cilat i kanë mbetur për të vuajtur dënimin 5 vjet e 4 muaj burg. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme procedurale.